Pasha një Zot që s'ka mito. Me qito men që i keni. Kurrë s'keni me mujt me hec përpara. Unë veç po e kqyri seri dhe ashtë për m'u çudit. Atë shtet e kanë qitë në kërraba. Pasha Zotin. Ishalla don Zoti ky popull vetëdijesohet e s'e votojnë mo Lëvizjen Vetëvendosje. Se ka me ra në tavolinë Kosova pikëpyetje për me ju hjek shtetësia. Kanë m'i tërhjek njohjet rend. E para Amerika ka m'i bo atë punë. Edhe thëni mo s'ka kurgjo, veç moni me dalë në veri në tonë, edhe me ja bon shkive për haj. Qysh more vlla nuk keni inati, pe shkaft, mu kacafyt mes veti, qëta politikuajt. Edhe kon rrët somë s'do me shku kur s'e don vllau i vllau, s'e don. Sikur qet, kur hahen mes veti, qështu janë këta. Unë s'jam tu u marrë me politikë, po po jepi kritikë. Është bo tmerri i Zotit në atë ven. Hasret bre kena prit me kon t'lirë, me pas shtet. Po kërkush s'e ka menu që kemi hup vetë. Pasoj Kosovë ju kanë gju bre, cili u hyp e ka vjedh, sa kanë mujt, edhe hala e vjedhin. Mirë po jam tu u çudit në popull, Allah. Ma shumë qita që janë në diasporë. I shohin bre, çfarë ligjesh kanë këta ka Suedia e Gjermania e shtetet evropiane. E din që këta s'votojnë qësi njerëz. Plus, këtu çdo gja është në rregull. Edhe shkojnë, çohen e shkojnë në Kosovë, mi votue Lëvizjen për inati të Hashimit e për inati të Drenicës, këta veç të e bojnë. Do me thonë për inati të Hashimit dhe për inati të Drenicës, votoj shkicë se s'ko gajle, Serbinë. Kjo shtresa e kësaj qeverie që ka qenë 5 vjet, është shtresa më e ulët. Unë ju garantoj, në mesin e tyne ka njerëz që nuk din as tabelën e shumëzimit, analfabeta. Pastaj, mirë ka pas Samia. Aty ka gjithçka. Edhe i kanë pa që 5 vjet çka kanë pa, e qohet i mashtratash me ka 100 euro, me ka 50 euro. E nuk e këqyrin si ja ka bo rrymen e ushqimin e këtë ja ka pamundësu jetën normale e mjekësia kërkun heq, e rrugë, kurgjo heq be s'kanë bo, dhe qohen prap, shkojnë, me votu, këto veç një njeri abnormal e bën. Qëre, unë tek e funit bre, më edhe mos më ardhë heq, muj me jetu edhe pa Kosovë. Mirë po, që mi e bo atyne që janë atje. Edhe, që ka me bo që po ikim për ditë, vlla. A dini jo që edhe një vit a dy, kanë me mush me të huj plot Kosovën. Zije, pej kahmosit kanë me marrë, kanë me mush, se s'lehet veni thotë, ose ka me mush me shkije. Ato 10 komuna shkije që janë, kanë me dalë në kapush të kresë. Keni mu habit edhe vetë, nani, nani ju, nani baci, votoni ju, rrugaç, votoni ju pro serb, se që besa e Zotit, që besa e Zotit, keni me i ra pishman që jeni gjallë.